Në tjetër edhe Kfori ka ndërmarr masa të caktuara me si dje gjatë pas ditës, por edhe gjatë natës, ku në 83 komunët ka krijuar siguri pak më të madhe dhe për veten dhe për objektet komunale, duke vendos barikada, duke vendos tela me gjemba deri në dy radhë, pra në mënyrë që ta ketë shumë të letë për të menaxhuar vetëm situatat e mundshme që mund të përsëriten sikur ajo që ndodhi në Zveçan. Megjithatë, edhe sot përfaqësuesit e serbëve në Zveçan kanë përsëritur pak a shumë kërkesat e njëjta që lidhen me largimin e policisë, lirimin e ndërtesave të komunës dhe lirimin e të arrestuarve nga dita e hënë. Deri në përmbushje kësaj ata nuk kanë ndërmend që të largohen. Megjithatë, edhe dje dhe sot ka pas thirrje të vazhdueshme nga ana e përfaqësuesve serb që qytetarët serb atje protestuesit mos të konfrontohen me forcat e NATO-s. Dhe të shohim nëse kjo thirrje do të përmbushet ose nëse thirrja e tyre do të dëgjohet edhe nga qytetarët dhe sidomos nga ato grupe që zakonisht janë të para që i fillojnë tensionet e incidentit, kryesisht të rinjtë të maskuar që pak a shumë e filluan dhe e mbaruan edhe atë tensionin dhe atë situatën e rënd që ndodhi ditën e hënë. Megjithatë, ajo çfarë mund të themi deri me tani, në të tri komunat situata është e qetë, nuk është se ka pasur ndonjë veprim nga asnjëra pal, por që ka një numër të madh të qytetarëve që janë mbledhur për të protestuar në këto vende. E kuptoj.